Dëroni jetë aktori njohur nuk arriti dotën poshtë luftën me koronavirusin. Aktori britanik, Andrew Jack dhe trajneri zërave i cili ka interpretuar në disa filma. Star Wars ndroi jetë në moshën 76 vjeç pasi u infektua me COVID-19. Ai ka interpretuar në Star Wars episodi 7, The Force Awakens dhe në shumë filma të tjerë. Ai gjithashtu ka punuar si trajner zëri për një seri filmash përfshirë Guardian of the Galaxy, Lord of the Ring, The Avengers.